Art, më, më gjuajti Semi Dubai gjithë ato lek, i prisha atëherë kam dhe 2000 euro i mbaj aty për se dua të iki në Ma Amerikë. trego të vërtetën Edhe ku i kam- çove tek ajo e bukuroshe që ke ti? Po jo tre, po nuk më çoj aq lek sa thonë njerëzit a ja Olsi e di alla mos ja fusni kot tani. Aja, o 07. Jo, me jo. Lidhje zhive daje. Tani Ana Daje, kush është lidhje Ana? zhive nga Sa 07. paru televizor? E, Sa betohu? për zotin. Ue. Ue, po të bëj follow ti e Ana, ti e te ai emisioni Përputhen? E, Jo, Përputhen Ue, është emisioni po, Anës. Nuk e mbaja mend Anën, alla, ti ke qenë shumë e zgjuar. A je ti apo po tallesh? Nuk është po, më jam, zgjuar ama tani bëj sa si. hapat e tina. Ua, sa mendimi ke për Lungon? Po unë ta thash, po ti se kishe mendjen, O, më Lungo. ofendove. O Lungo, a e shef si me ne Fal vetëm mua, me vipa kërkoj falje, futesh. unë, më o, fal mua. O Lungo, po si çka Unë të kujtove ti thash. kështu, është robi Ti thjesht. je mret. 07. Faleminderit. Tani je ajo Ana Po po do nga futemi për telefon, do futemi Po jo për ajo është dora 70. vetë o shok. Na kënaqe. Qa thua valla? O S'ke hiç besim lajm. te ajo ti. Te Përputhen apo jo, se unë e di që Përputhen. Te Përputhen Po pra, more ajo Lungo, që ja pyete Olcin ajo dajën. që ha. u zite me të gjithë, kjo është. O Ana, te Përputhen e di ke kisha qefun. Ha more. Prit. Me Vlanin. Edhe një gotë tjetër, se mbaj mend emrin, harrova emrin dreqin. A dudu. Ah. More. Te Se mbaj Zemidën. mend dreqin. Ke? Te Zemidën. Jo, jo, prit se harrova emrin dreqin. Nuk e, ti ishe kone me Vlanit, atëherë më duket. E. A shef si tashu që ma me me Vlanin, Po, kjo s'beson. E, po me Vlani ishte, e donte populli, po kështu, ishte popullor, po ti isha unë do t'i kisha bërë zbor atje. Ti, ha? E, po qa thua ti krahasohesh ti me me Vlanin ti e Efi, që- ishte i gotë se Efi qa ishte ajo. Apo jo? Efi, po. Ishte edhe i bjonde Berisha, Berisha, qa kjo ishte një gocë. Shqipja. Lungo mos i kruj me atë se ajo është gjujtëse. Oh, na morëm qalla. Rri mirë Lungo, po çdo të janë i sipër. Ata me mos u merr me gjujtësa. Olsi, nesër jam në Tijuana, vlla, te kufiri i Amerikës. Si amico, è pronto? Eh, periódicamente. Do na iki daj Lungo, do na iki më mirë. Dhe iki prapë. Kesha, A puro efectivo sería. 5 quanto? 50. Ah, ¿quiere usted? Una chip, amico, metti una chip nueva. Una chip nueva. Po është Azari, do të ndihmoni për një telefon, aman ava se vdiqa, më shtyhet Zero telefoni shtatë, është bërë grop nga mbrapa. Pore. Po është Azari. Për zotin, 3-400 euro një telefon të thjesht Samsung. Po shok, mos na fut ne për 3-400 euro, marrim 17-ën o fare. Po, më duhet për TikTok se unë bredhla dhe më duhet të bëj filmime. Je. Qa do qa ti, si thotë ky, qa- si ky do ti? Qa Si po ky- lypa valla se na çmendët Ky është i ata. lodhur, por ç'do këtë? Ore një të thjesht nuk du lek shumë, unë një 3-400 mijë lek. Sikur tërë nga 5 euro të vend, më ndihmojnë mua. Se me daje me ty meci atëherë për televizorin e Rianës mua. I bleve E, televizorin ti. O Ana, ka po Përputhen plus 40? Jo. Tash ta fuqim lungon aty. Po qa, e, nuk merret me Lungo me shqiptare, Lungo ka kalu tjetër standard tani. Jo, jo. Lungo të braziliane. Jo, jo. Merre me shqiptare unë, po, po të zgjuara, jo, jo, jo kështu, i dua të vështira unë. S'më gjithë me këto që nuk, unë dua me adrenalin, me sesh. Ota. Do adrenalin djali. Të betohem është pozitiv, Ols. La Për zotin adrenalina. është, po, unë un, tani Për kam zo- e kam me këtë, sinqerisht, është Unë pozitiv. kënaqem me këtë, është prototip. O Ana, po unë shoh punët e mia dhe tregoj gjëra të bukura. Nuk Bravo. merrem me shalje, me ofendime, me Më Bravo kupton? të lumt. I sëmurë, Më Duka. intereson ça bëj thjesht, Do, duhet do. të ngatrohem me njeri fare. Unë këtu Djali ka shkuar pozitiva në spital, kaloj vllai. bukur. Tregoja çik daje sa e qa, tregoja. Ja, Bravo. shkoj. Ku bravo ti? S'duket jo. Prit, prit vetë drita. Shkoj, ka çar koka vlla. Ja ka fut se u vas me kokë. Oh! Vërtet, pas e bo gjitha të bire daje. Është i gjatë Ore, unë po them ja drejt. puta sova su ty e banjo, ara sova janë Ato meksikanët janë të shkurtër e daj, i kanë shtëpiat e vogla. Qa thua re? Po, kjo 2 metra e ka fut me kokë. Po çuna Ka pastron sakatuar ma biu. vendi, Po çaj tu, po çaj tu prit aty Lungo. po bush një kartë Telcel se kjo është e vetmja që ka internet në Meksik. Ma nxin jetën është me karta, nuk ka internet. Ja, po marr kartë telefoni tjetër. Po sa lek bo telefon, marr- pyete herë. Kam një telefon, ky është 10-a, 11-a, ky nuk bën. Ma falë Kolumbi, shikoje, është 11-a. Nga ta 10-a, qa është ky? 10-a. Po thuj herë aty 11-a. vëlla, pse s'ta hap dot, si fut, si fut dot i cloud sipër? e? Quanto costa un iPhone aquí, amigo? iPhone en esta sucursal no manejo. Sa kushton një pero iPhone tengo po i thot Ol? Po po Che po. marca? Xiaomi. Xiaomi no, solo iPhone. no. Solo iPhone. Ina o daja, të zotin. Más o menos quanto costa? iPhone. Po Sony Ericssoni, thuj sa lek bo. Las sucursales Sony Ericsson, tieni Sony Ericsson. no manejo. Manejamos Like. todo. Sa lek bo, pyete. O Lungo, pyete herë sa lek bo 23 Ultra, 23 Ultra Samsung. Samsung 23. Eh, S23 tampoco. E, A 50, a 20, a 30, 50. A 30. e për sa Thank you lek bo. brother. O, Do gjejmë Quanto, quanto vale? do gjejmë njonin atje në Shqipëri, o vllai që të na japi, do të Quanto bëjmë reklam costa? 2 muaj. E të na japi iPhone 16, 17. Ore na duhet një telefon, o Olti, shiko, është bërë telefoni grob mbrapa, valla, nuk s'punon me kamera, po ikën kështu në tilt, ikën dalin shenja kështu. Lloj Lungo, Po, bëje s'ka- kështu Lungo. Hulli story, thuj dua një sponsor, thuj që shet telefon. Ja, jo se fillojnë njerëzit po lyp, pastaj na nxin jeta. Po jo, valla, është ama. biznes po Tu po. prish puna aty se Po qa po është biznes, o vlla, nuk Njerëzit është atë kështu, punë është kanë. biznes, o vlla, ti me këtë punë merresh. Duj do t'i bëj reklam, thuj 2 muaj rresht. Po, Dy muaj rresht, po ja do ta hedh story tani. 2 muaj rresht bolli ka i për ditë nga histori ti për dyqanin aty. Nga posta. Ahí sí. Tani un po iki Corre el chip. la çip. Olti un po iki çik, però mi taj. E mori, e mori kucërrikut, e mori iPhone-in, po e ndrovi me mall. Qa thua? po, Mrena ditës, o shok. Qa thua Allah? E po mori si do e mori 1 milion e, e la për 500. Po pse s'ma gjuajtën mua që tregoj botën Allah, e gjuaj këtyre që pirë aki Allah. Permítame tantito para registrarse. E çfarë gjë. Che çip? La cartita blanca se me. Regjistra amico aki. Mbarova, unë po iki te plazhi tu tregoj çik plazhin. Mirë. Ana. O Ana, po Mirë, tregoj hajde na e plazhin. trego. Ja, një minut, një minut. Po Lungo, po ti je Tata. shi aty, pse s'del me qyt për peshk për ditën? Po do ikin me atje me avion nesër, unë në bizet kam avionin në Ah, nesër. 2 orë larg, Tijuana. Tijuana Olti është 2 milion banor kufi me San Diegon. E di ti. Oh, Kur do iksh për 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 në Amerikë, o vlla? Nesër jam Tijuana do gjej kontaktet e tunelet. Po. Do sa lek bo? 5000 euro. U, bo ka shumë. re. Deri në 10, Jo, po se do ka ndihmoj paguajt nga biznesin, gjete, pa, paguaj do ja shoku jon, prokuroj, vetëm po ja Parisi. unë do t'ja laj. Qa do bosh? Sa minuta. E ka e ka Do e ka ndihmoj marrë shoku jon për biznesin, sipër. Shoku Olsit, shoku Olsit. Ere mirë, shyqyr. Po shkovja, po, do me thonë, kur të arrisi ky jepen lek, a kupton? Ai që Do do shkoj punoj ta marri pa- lungën, jep lekët edhe me me vete, e fut edhe në punë e të gjitha. E me mirë. Po ta e bo. S'ka atje kafe, gjojna. Po jo, po tre, dy vjet me Kam punu pirë lungë aty kafe me unë. rregullohet. vlla. Ke pi mo? Kam pirë kafe me unë. Allah. Kam 10 ditë unë s'pi kafe, jam rregulla. Allah. S'kam probleme. Allah daj. Unë atje, atje pija për qefun se ishte me 1 euro kafja dhe ishte kafe mali vlla, prandaj e pa kështu kafe bio. Ishte kafe pa Tu po ile. pi, Pa ile. Pa ile. Po. Ah, Okej. S'kishte dallavere. Sa doreza kam. Okej. Ishte do psua vlla lungo keq fare, tani ka ka ardhi çik në vete. Po. Tani jam mirë unë vlla se jam po. Atje vetëm kilometra me gjet kafe pa lesa bote. Po çuna po eci për 1 E milion qeta. like e çuna, më thoni 1 milion. Sa re? Tre like e çuna. Eci United. aty eci për 1 milion. Bro Big Fabio. Do e çojmë atë në apo s'do e çojmë? Olti telefoni vlla si ta bëj Big to Fabi, ndihmoni do se e po çojmë vdike telefoni vlla. Dronin apo jo? Si do e lëma vlla. Themi do bëj një reklamë, unë, do bëj një reklam sot. U krye? E me vërtet Dorez, 50, jo çuna, më se fut s'ke boje bë njëri vetëm ti, o goditje Gil. dorez, po, po. Boje njëri t'ja marrim këtë se ky daja s'durohet kur traf. Shif, a është? O, rri mirë, Na rafi shejtan. ana, e lasht. Rri mirë se të rafë. Po na rafi ana, s'ka gjë, po vetëm ky daja mos na rafi. O Mario. Filan fisteku. O, është Nazari, o Pesë Pikolino dajës ti. 50k, po nuk më ndalin sa ka bë për shembull vetëm Gili, nuk ku ku ta shoh atë. O Carlito, faleminderit Carlito. Si s'përton me Amico, Gili. quanto tempo ci vuole? Hai finito? Mario, respekt. It's ok, devo andare, Po bueno. ku ta shikoj? Si ta shikoj? Ya estoy registrando lo de la vez pasada. Sì, se registra tutto che av- do iki te plazhi Ana prit 2 minuta se mbarova. Okej. Me u tregu plazhi se ulo. kam një minutë Çuna, nga bëni këtu. vetëm like këta, asnjë gjë tjetër, vetëm like. Jam një minutë nga plazhi. Okej, do të pres, këtu jam. Ecim çuna me like për 200.000, ecim për 1 milion. Pardi e çova 2 1 milion e 500.000 olsi. Bash për ishim. E po po ta kisha ndej do vija 2 milionun. Atë punë kanë me Gil ama. Kush nuk duket o çuna ju që nuk Ja duket ke bërë instaloni si drejt TikTok. gjatë okej? O kry. Di o Floral, instalo TikTokun. Instalo TikTokun, fute prapë është faji jo tash imi. Restart TikTokut. Nëntë I kë. luti me O çuna tre lule. E, i O, luti Mulo, me që do- faleminderit, Muli. Qi mendot dyre. Restart TikTokut të gjithë Vera, çuna. Boni çik like a vera, se jena 700 veta, po që nofën. O Keli, restart TikTokut. Boni çik Bëni like. çik like të gjithë o çuna. Eci pak me me like a vera. Tap tap. Mira lejt Duka u bë duka. Dy të zemët e koka. Snipe o Tre o shtata, lungo, foli lojës tre mos shtata, na na rrafin bëni e e follow të tërë. Follow mua tërë, o çuna sa më shumë, se na keni lënë brapa mër por. Të tërë Snipe bashkë, na çuna njëri jetë mos na për mytë, no shok. U futu aty. Snipe edhe i tjetër më. Për tre Snipe mos na çuna. mytë më. Pasaporte të lotato, Duka amico. hacker. Snipe na njëri më, o hermano. Snipe për Ue, 2 nuk pesë. tengo la pasaporte con me. O Doreza. Tirana. Shi lungo sa i fort është vëlla me dorezë. më. Snipe na një tjetër, më o shok. Pa jeri, U lungo, foli lojës mos na myti dajën. Et? U futu aty zot. No, no, no. Në përjetësi. Pa. O Njeri duka zhivën. hacker. O duka tigër. Pa, pa. Eh, kolega mi, ti, come si fa amico? Pikolino dajës U futu tire. aty zot. No, Na mytë, no shok. ti, ja Na per. kap gjithë për pesë. Aiutami tu amico, vengo más Çdo gjë tardi. për pesë. e ka. Pikolino dajës tire. Perché non ho preso la casa passaporte? Mos përfiton se s'është lungo lojë. La shok. passaporte. Po si zën. Ke drejt. Che? Come ti do? No, ¿qué, qué es lo que ocupas? Nada, però il numero è registrato. Falta registrarlo, solo sería la foto de su pasaporte y lo mismo que Pa pasó dhe en su fjaj, o Però daje. passo más tardi, poi Lungo fanno veç ora tengo doreza, il shok, sa telefono. doreza pas ka ky lungo. Passo más tardi tu mi aiuta. Nuk shikohet lungo, po se di valla, këtu unë e Pesë shoh. motoreza daje. Se di pse se shih. Solo un momento. Grazie. Ana. ¿De qué? Unë Passo e más dorez tardi. tjetër se si dihet. apo. E kena Dio marrë. mio. Jo, se janë poshëm shife. Futuni çika Po, dhe. ku ma? Çuna i dorez. Futuni I çik dorez këtë krejt aty 2 300 pikë mori. Po nuk i Jo, gjin do e 6.000 marrë pikë, jo, harroje. Snipe. Ja, Olsi tu i follojes. Ki shoku im, e, ki shoku im thot kam shoqe dhe anën, thot Bravo. ja kisha tregu unë. Kush? Bravo. Big Na Fabio. gjeta. Na gjeta, thashë. O deka. Asta. Tani I lungo do të shku të plazhi ku detire. se ka parë, o çuna. Mare lungo. Ere, Pikolino të dajës jure. Do luni ju apo jo? re? Po iki te 2001 plazhi, jena, ku plazhi. trafëm i lojsh parë. Harrove ti. Kur u rafe s'fole fare. Po s'bëjmë zënë atëre. O Pikolino dajës tire. E, o çuna goca. Boll daje. O daje, boll për sy të ballë. O La djali, deti. futi na i pompë djali se ke harru. Ke ngel aty. A ke fol me babalën, si është babalja? La Plaza. Po E, çuna boni juve like, që vetëm s'u like. dal TikTok Vetëm o like, keni e, pa po ju gjuni mota. instaloheni. Vetëm like. Futi na i pompë djali tani. Tap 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 jeni Futi tek pompë. 136 Në herë veta. tresh djali. Po çuna boni Fytyra like, ime. like, Djali, like, një like, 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 like. Andi. Unë rrife ja këtë daje tek pompë. Po tek çuna goditje eci vogël. me like, e çuna eci Ta vërtet me po për 2 presion. milion. E pre daje. direkt. Eci mo ti, futi blok ti Mister Inxhinieri, to çuna. Mister Thank you, Inxhinier Vllazko. bllokoje ku shpejt Inxhinieri, është to, Shtëpia mallet dukve. me neve. Hiqe këtë, bllokoje. Na mydën, o shok. Lunga e ka mirë ke blloqet. Opinion, La dire futi bi. blok inxhinierit o vllai. Po jo se Inxhinieri, çfarë po tani. bënte shaka me mua tani thot s'del kamera thot. Deri ta ka 2 orë që më ndjek mua. E kanë sigurt, Tani thot nuk dukesh, vëllazër. po e kupton? O, Ja, babe. su qa Po do. muli, ti tani. instalo TikTokun. Instalo e futu prap. La Plaza, ku e plaza? Ja erdha. Vetëm ka Ja plazh. Unë e shoh opinionin, se di si se shihni ju. A e shi- a e shef ti lungën në daj? Po. Po, më dhe unë. Po e po them çuna nuk e shohim. Ka probleme TikTok, Olsi tha ajo Belat. Isha tani me Klevit Kalojnë, Çelës, kalojnë. thoshte, ka probleme TikToku. Ka, a? Po. Bëni Kush, përditësim kush nuk e TikToku, shef të lungën, tëra. hajdeni nga unë se e shihni këtë nga unë. Mirë thotë, daje. Po, shtëpia duks. E, o daje, mos a gjoni më pash zotin e daje. Sa komente kanë bërë shok. Bëni komente çuna sa më shumë. Se merr një është sa një lule i koment gjova. Është sa i lule i koment. Jo, re, jo. Po për zotin. Kështu dëgjova, më tha Gala. Ka bë dallavere gala. bro. Ta ka bë gungën gala. Se di, daje. Pas ka tallur me Snipe në mua njërin do t'ja Gala. morim këtë lojë. Po, Por ai thot çuna. Po të shohin nga unë e lungo, të gjithë ata tut kanë ardhur nga unë. O shop lungo. Hajdeni këtej nga mua Sniper çuna. dhe i tjetër më, bro, vllai, sniper dhe i tjetër. Se ka rreziku shop E, lungo, ka ka nxjerr vërtet, lekë të çorapeve. Si më bëra se Lekë të jesh nxorë ti lekë të çorapeve, na e gjujtën më shumë ani. O, Pikolino, daje, sti të kam thonë 100 herë. Po do të rraf këtë lojë da. Po qa loje të rrafësh i ti rraf. No, E ti kam, e muli. e kam avionin gati, vetëm sa të çohet. do Po duk. mirë, punë Olsi. molle fort, të ke avionin. Gol. Më thot njeri më bllokua s'gjuj do të gifte thot. Gënjen. Merr atë, Gënjen. merr atë tubin e halës tu që është bllokuar. O, ta mizerje. Gjithë tipi gjithë. O, vigje. Po vin gifte me mua, ma u bllokuan te mua për zotin. Pa gifte Pa dhe çuna, pa plaje, gjuni një herë. daja. C katra, faleminderit vlla. Ere, Pikolino, daje, stire. Ore po bëni çik like, Po, çuna, like po. s'po bëni alla. O lungo, u dorez në fund lungo. Ana yll, haj. Do çuna goca. Pinjoll rri gati pinjoll, kush shku kështu pisliqe është përcilli. Gjen shokët, ka sa dush live që shajnë e që kanë qef shumë me bë kështu gjë. Bravo. Gjithë mirë, ç'po ç'kemi me ne? Na erdhi me Vlanin E, këtu, o Lungo. si- E, si E, tha, me një Vlani. minutë e deti, kemi 5 orë duhe prit. Ja erdha te deti, ja shikoj deti, Po kape na. lungo sa hec dhe në ditë ashtu i duket i, i minut. Po deti. Po Ja deti. një, një minutë 30 sekonda dal ke deti për zotin lart. Ke rrota kuqe është e daje. Problem. Po pra daje. Sigurt e portit. Ke rrota kuqe. Një minutë jam ke deti, 30 Unë sekonda për dorez, zot, ja s'ka shifë. që në i dorez. Duka në mënyrë teka. fare, o shok. Ky lungo, o lungo, kërkoj avion lungo. Gjuni në ja avionë çuna Ku e ke lumë. atë gocën Mos që ja të gjuha gjoni avionin? kot o daje, mos ja gjoni kot se janë pikolino të dy këto o daje. Po, pra, mos i harxhoni doreza Gjoni kot. kot doreza o daje, o Sa kot gjutën e ja daje. avionë çuna. A është se i ka lumë pikë të Daje, o avionit. pikolino. E, frika e ru, e ru ve, vreshtin, o shok. Me Roja Beni e kot. ty. Veç themi, Turpi boca. vreshti filanit kanë frikë me hy. Se roja kotri, se ai që do me dhartë të maro punë. Non Ja doreza. ku e ke deti, ja deti, kape na. U e leje deti për në mytën, o shok. Po mos Ai, gjuni zotin, mo. a jeni duke pak unë detin. Gjuni rap mo, boll. Mrapa pemës. Tre piksha, Gjuni trypën me like të fytyra ime. Ka mua Eci me tani, po, like, nuk e, çuna, qy qyre, like. da. Tap, tap, tap. Tonin, se po mbaroi interneti këtu hy me tjeti se këtu mbaron shpejt. Dhe do vete deti, ja deti, po një sekond. Sa të Direkt. shkoj ti karik... Karikoj pak telefonin. Po lungo, po kam më para e pasë më të mirë ti. Kamër para më mirë, po ça të bëja s'bën telefoni, thasha burr, Po prandaj kthe, dua kthe tjetër. kështu tjerë Si mos i si e shih fare fikson komente. ki mizeria. Bojkot, o çuna, Ore, faleminderit telefon. shumë, bojkot. Gjuni në ja në një telefon të 17 e çuna. Në telefon thotë. Ecim Futuni. tërë me like e çuna. Futuni, unë unë Eci, akoma i tërë me shih se like jam kap. E moj se na çmend edhe ti një orë kjo vlla. Se s'ka internet tu vlla, do dal që nga ky dyqani, s'ka internet brenda. Grazie. Una ricarica Telcel signora da 50. Quanto? Internet mucho, mucho internet. Quanto? Qa më 500. presoj, se ja fut gjysë Itali, gjysë Spanjë. Raldo, jo vllai çfarë i hanin. De quanto? 500. Allora, Kishte pasur i hanën vetë si 500, kishte eh, bjetu 3 ditë aty. 500, sì. Puro internet. Vetëm Internet, kafe. internet mucha. Për ta, Questo numero. Si ja bëjnë ato vetëm kafe me rolçat, nuk hajnë bukë ata, ç'a dreqin bëjnë apo? Apo Po ja ja, po janë me, me njerëz e bushës, është pasaj daje kur e ke kështu, kur e ke kështu e vllai e pi për qefti. A kupton? Qefi daje ata. Atë merr jetën mër daje, për ditë, për ditë, për ditë, atë atë Po lungo, këtu ja fut vizën, këtu hap makaronë, do shoh. Fik. Grazie signora, bueno. Sa Po vlla, themi? tani do u tregoj teti se mbarova. mirë. Tani unë do iki te i plazh gjigant, do bëj çik plazha çuna. Ta me thonë, ta me, do me thonë do presim prap derisa ti ikësh. Normal. Jo, jo, ika unë ja. Po i ke futur direkt aty ku je. Hidhëm Do iki bëj te një hedhje plazhi i bukur. spektakolare. Jo se Ja ka aty e vrarë pra, po kokën. jo këtu, është plazh aty e priset do marr motor, do marr passaggio. Do iki me passaggio. Do marrë edhe motor djalë. Prit U grupi daje, se pas këtë u daje, u rafe daje ti. Kuda, A se kishim menin në Nuk e ka mene më ke loja ose për zot. kuda, bela Unë e kam macchina, menin të lungën. bela Po ne macchina. po e mër tak me lungën, se ju merr me kundërshtarëve. Per favor, mi fai un favore io italiano, Albania. Vai là nella spiaggia, mi dai un passaggio. A do më qoj deri aty? Fammi a portare aia, per favor. Ah, grazie, no problem, grazie. E di si ka hyp njoni Do të iki- daje. Par mrom. Do Ishte iki tu andeva. ishte tu u kthy nga plazhi. Dai un amico. Ka ka edhe erdhi Amico, njëri me mi dai motor. un passaggio. Ishte lodha shumë, sa që nuk kish fuqi më, a kupton? Dhe aty amico. po amico, po i kërthiti kështu si edhe në Shqipëri nuk i Po, kërthet po, në i po, shok po, kundërshtar. Ai u pre na lovi ka hyp motor pa i fol fare për dy motor. E, Olso, Bela playa, është super ja. prototip, po shi si ndalon një nga një, tu i thënë, a do më qoj deri aty, e Po kështu, s'ka ashtu. s'ka pik turpi, pik shulla, pik do me Che thonë taxi a chi, signora? A Ehi, kupton, në Meksik njerëzit Pik kanë frikë, teklifi. shqiptarët kanë frikë me fol me atje në Meksik. Po ma pra, chi c'è taxi? Po s'ka ky si me aja. qenë shtëpi vet. Per andare nella playa Dai, grande, dai, c'è una dai, Ai playa. do me marr, do me marr 17-ën, ai 3 mirë ma telefon me pas 17-a Non c'è- të ngrejnë në ajër aty. Të ngrin. Però passaggio Sa la ka gente non qafë mi dhe dà. 2000 plom. Ah, Plom grazie. qafë ka ata. Kishte ble, kishte ble, kishte ble i kështu box, Kursi. box me mikrofon. Ja Tallëshi. kish, i kishin lënë vetëm mikrofonin. Bravo, valla. Ja kishin more? Po, ka morën boxin. Jam kurioze, e përdorit mikrofonin apo jo? Kish dash me knu, kish dash me knu me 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 galen, kishta kish nis me knu, kish pa mikrofonin si ishte. e shok. Ai me mikrofonin kish ik. Po, shë bukë daje, që të pish ka 2 gram kokainë not. Jo, do me thonë jeta shumë, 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 shumë. Pa Vajla, që është atje, amigo. burrë atje është çik Tani e ka, tani e kuptoj se unë kur shkoj, kur shkoj me nai ria këtu me nai vend, kur shoh këta kolumbian të këta që çojnë lek, çojnë nga 2-300 euro, a kupto? Tani e kuptoj unë se sa vlerë pas kanë ato lek atje. Por e doj, që thu ti 2-300 euro, si më që 2-3 mijë euro këtu vëlla. Për zonë. Janë shumë lekë bu. Se bo shumë pak atje mër daje. Po pra, po ky na e ka treguar aty. Po, Se kena di. Olsi po marr taksi, po iki ka i plazh i Do bukur, ti daje valla, ai tu bo, plazh i tu bo gjigant. për shembull 100 euro i gram, atje bo 2 euro. E kupton çfarë ndodh, çfarë diferencë? Kurva, S'bohet fjalë. Po edhe ushqimet, edhe këto lirisht. Po janë janë Jep super njeri lirë, pasazh, janë valla. falë. Taksi amigo! O lungo. Gjeta Po jo taksi. ku e ke plazhin edhe, ku do më shkuash? Taksi, jo do vete te plazhi i bukur. Lireta po. Amigo, come stai amigo? Ku tu Per i këtyre? portarmi alla playa la linda, quando quieres? TikTok, quando quieres per portarmi alla playa la bonita? Playa bonita, hay varias. Come si chiama? Una sta allá. Sta un chilometro aquí, un dos chilometro. Ecco Romel, quando tu quieres? No. Amigo, Çfarë do të no. vesh, si bë pazari. No, cento, per favor. Non tengo denaro, amico. Per favore, thot. Cento, amico. Cento, cento. Vengo anch'io, paghiamo a metà. Lo menos 150. Va, va bene, allora grazie. Igmor, Dale këta vlla. tha, tha 200, unë i thash, ma bëj 100, 150, ta do ta gjej për 100 vlla. Sa lek Ose bëjnë pa 100? lek fare. Sa lek bëjnë I 100? bëjnë ka 4 dollar, 5 dollar. 5 dollar. E 5 kupton? dollar për 2 kilometra ja fus kemu. E futën komti. Amigo, 2 Po, po, me, kilometra. me 5 dollar atje në Kolumbi bite me theqarë sa ja. Bonomi. Këtu është më shtrenjtë. Playa ja, Cozumel, per favor. Tu bë pazar për 5 dollar. Per, per favor. O vllai, o Alla shokuna, playa është rrugëve e Cozumel, shok. pa, c'è una playa. Corumel, per favor, se passa mi lasci allá. Ja futi njoni 10 dollar, Ante i tha, prima. ja mu katër kakaleca ja shiti 10 Sì, dollar. Masca, gracias. Muchas gracias, amigo. E gjeti, e Muchas gjeti. gracias. E bëni Faccio io, hungën. ti aiuto io. Grazie, muchas gracias. Io turista amico me gusta Messico. Sì, muchas gracias. Io eh, hablo español no mucho, però ¿Se entiende? me intendo, però non tengo mucho denaro perché giro a piedi. Sono un po' povero e provo a, ca- a cambiare perché taxi costa mucho. Sí. 10 dollari, Babi 5. të qesi peshku. Aspetto mio papà, mio papà vende pescado, Ajá. eh, travaglia pescatore ¿Dónde? in, in- in Albania. Lungo 60 Grazie, vjeç. conosci Albania? No, Tuo niño, es mi hijo. come ti chiamas? Se llama David, Sì, grazie. autista. Grazie amico, eres muy buena persona. O Lungo, Po. po pse na merr fytyrën ti? Pse si thua që ja je ndër njerëzit më të famshëm këtu në Shqipëri? Jo se po the kështu këtyre nuk marr fytyrën. Unë dua të mos harxoj lek shumë se unë jo ti Oana, unë nuk jam i pasur. Ke, Po jo, jo, s'kisha ke, lekun. ke, ke të drejtë se mendova gjatë. Ja ta shpjegoj, prit ta shpjegoj Ana. Është tre Ja, hapa ta para shpjegoj. njerëzve këtyre. Këtu ti Ana kushton shumë jeta dhe po s'bere ulje çmimi për çdo gjë, këtu kushton shumë lekë dhe do harxhosh 2-300 dollar dita dhe unë s'ja dal dot se unë nuk është se po bëj miliona në TikTok. Unë me lekët e TikTokut mbijetoj që lëviz. Më kupton? Unë nuk e bëj për ulje. Nuk është ulje ti thuash që nuk kam lek. Unë s'kam vërtet, nuk është se jam i pasur. Po mos kish gjujt Semi Dubai, e do tregoj një histori Ana. Kur më gjujti Semi Dubai, mua u kisha ngel me 100 euro dhe se ipja veten. Si tregoja njeriu, i thosha jam mirë njerëzve, se çfarë do të thotë? Kur më gjujti mua s'u besua. Më kupton? Se ai më bëri, më nxori nga situata. Ka Unë qenë isha me risku jot, 100 pra. euro të fundit. Ishte fati im. Ka qenë risku Kupton? jot, o çak. Për zotin. E po e shikon Të se është zoti i betohem. madh, Lungo, nuk të le. Sa vetave ju ka gjujt ai Po, Sami ku kanë qenë me 100 e fundit. Aq të mira qofshin. Nuk ka pas lek Olti. Olsi po e mban mend që kalova nga Kolumbia unë, i prisha atëherë lek, dy bileta u dogjën. Kështu Po, që po, se ma e mend mos e bash lafi. tani ma e kuptoj. O Ana, shikoj videot e Lungës si e ngre Shqipërinë Lungu, a ngrish Lunga e ngre, jo e ul. Unë dal me flamurin shqiptar, ve këngë shqiptare, s'do të thotë ulje ti thuash nuk kam lek. Je dakord Ana? Jo, jo, unë nuk thash për lek, po thuaj që ti je famoz në Shqipëri. Jo, nuk jam famoz unë, unë se di jam famoz, unë s'di gjë. Po si si je famoz, ore, je në Tereziti? Po vllai, po ty Nuk di gjë unë, se Po Jo, vllai, po, pyete Olsi, po nëpër pra. nëpër tavolina vetëm emri jot përmend edhe shoh. E di o vlla, po unë nuk e di vlla, se unë nuk me, unë jam këtu tani, nuk e kuptoj dot. Më Pa kupton s'ke vllai. kontakte në Shqipëri ti? Kam kontakte thon tërë po flasim për ty nëpër klube. Po ça të shift, Prap mos njerëzit tonë besohen. flasin për ty, unë po të them, Olsi po të thot ti asnjë nuk beson. Jo, jo, po prap unë s'jam nuk e di, nuk e kuptoj dot, non mi rendo conto i thon Olso. italian. Ol, po fol që është parë me çunat në burg, unë vetëm muhabet në Lungës boshin. Na, Po diskutohet ato. Na heq malli thotë, të paktën ne ne që s'kena mundësi me, me pa botën na tregon Lungo. fiks. Po, po Olsi, po e di o vlla, bar kafe, faleminderit. Po Olsi, dëgjoj çik vllajin. Unë e di që jam bërë viral Shqipëri këtë, e di, nuk po them që nuk e di vlla. Po Po hapë. nuk e kam iden pak a shumë se unë jam gjithmonë në ecje. Unë rri vetëm TikTok edhe po ti vesh reti, unë harroj dhe datën dhe ditën vlla. O Steven. Nuk e ke vënë reti që unë jam gjithmonë në qarkullim, o vlla, në ecje. Dhe nuk e di ç'a bëhet shqip, unë e di që flitet për mua. Po të them i famshëm se nuk mund të them, nuk e di vlla. O vllai. Po ça thua re Lungo se më hoqe trurin, gjithë Shqipëria tu fol për ty në çdo kafe, në burgje, restorante. O Lungo, po u Nuk jam ktheve, i fam. po u ktheve në Shqipëri, e ke i dhënë ke Big Brotheri direkt. Po. Qa thua vlla? Jo, Direkt, unë po po e bëj them, një ose. falenderim ti. Po Ana, ta bëj një falenderim unë. Po more. Po themi Dubai shumë faleminderit që ma solli Ols Nazari, nuk e di edhe se dhe Medi Seni. Kam respektin më të madh. Për tjerët kam respekt dhe për tjerët, po për këta dy e kam çik veçanti. Do më thënë në klapa, pa ofenduar njeri, jeta është e bukur, Jeta jam shumë i vazhdon. lumtur që kam njohur këta dy njerëz që i kam njohur në jetën time, se ç'a do bëhet, unë nuk e di. Po sot për sot i them faleminderit Semi Dubait, Os Nazarit, Medi Senit që më kanë mbështetur, më kanë mbrojtur TikTok, më kanë mbrojtur shumë se jam sulmuar dhe më kanë dhënë kurajo dhe mbështetje psikologjike quhet kjo. Do më thënë, e kupton? Olto, për Nuk zotin, di si e, me menu, Po ta, si që me thot menu njëri tamam. kure, ke dal, ke Olto, dal ka televizor, drejt ke për top zotin. channel. Po si është Se të ka tjerët të Jo, jo. dalin, ti e di. Po jo, Po pse unë do në fillim kur kam hy, Kush tallë, i kam net serioze, se Kush disha se çfarë tallë, tipi ishte, a kupton? Prit po Lungo, prit Kush tallë, dëgjon. valla? Unë kur kam Ua, hyrë në fillim me kush e Lungën, fjali? kur kam hyrë në fillim me Lungën, i kam përshëndet, i kam net serioze se disha edhe çfarë tipi Po është. Lungo nga krahasim me gjithë ata që janë virale, që kanë shumë ndjekës nëpër live, është danoç. Për zotin nuk ashtu Ma mirë hy thot, me mos gjithë i- respektin. Nuk degradohet, nuk bëhet palaqo. Përshëndes dhe ndjekësit e mi, faleminderit dhe ndjekësve të mi, më fal. Faleminderit gjithëve që kanë ndejtë te mua dhe s'kan gjuajtur, që i kanë pasur numër, që më kanë ndihmuar mua të eci para, se unë, si tha Alex Visha, ke ndjekësit më të mirë, tha të kam ndjekur, tha, ke ndjekësit më të më më, Po, po, më të mrekullueshëm Okej, për po për Zotin. po për mit, çfarë mendimi ke? Mit, le të jenë se janë bere qetë, nuk ka të depo magazine e grurit, po s'pati mi, nuk shitet gruri. Duhet dhe mit, se ai, se vete miu, ha gruri dhe ai magazin se shet, ai që të vi misri tjetër. Kështu që përshëndesim dhe Është gallatë Daniel. Miu thotë këtyre që e shajnë ndaj. Këta që na shajnë nga Ore deti thot, Tani, ore po, ore këta të mit po thonë ku është deti o shok se se, se na na iku dy interneti. minuta jemi te plazhi më i bukur i, i Meksikës. I Po, Meksikës, Amelia, jo, asnjë E, punë po fare, ai se kam taksist, idenë po. nuk e njoh. Ja qiti mend, ja qiti mend aty Atë të po dal. them, pra, po ai taksisti ç'a mendon tani. Amico, grazie, sono in TikTok. Sono TikTok. Ka çunin e ka kështu, fai un, posso fare un saluto? Fai un saluto. Sa gjyna e pas ka çunin kështu. E pas ka çunin. Po çuna do bëj një përshëndetje për njerëzit me Aftësi të kufizuara Selam, vlla. selam. E kam njeri këtu ja. No te va. Hola. Salutiamo toda la gente con eh, problemos, todo. Gente, come si chiama amico? Tuo, come si chiama tuo niño? David. David, fai un saluto a chi? David, David, Hola. Është me kështu me hola David. Che tal? Po Salutiamo todos la gente buena, la gente positiva che aiuta nel mondo. po këti djevi, Vidhe, vera. ky e meritoka 10 euro lungo. Saludos también. E meritoka. E Faleminderit. mori shumë. falas ty. E mori falas Ols. Do t'i jap në pa ai më mori fala se vlla, unë ky ka lekë vlla se është fshatar, që është me xhip. Ka lekë, kupton vllai, ç'a t'i jap Ah, Okej, vlla. thash se thash se hynë për taksi. Jo, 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 më jo. mori për qejf mua ky vlla, më mori kështu për respekt dhe E rujt Zoti. nuk është puna ky. Muchas jam te plazhi çuna, erdha te plazhi. Mucho perdón, amigo, que estoy hablando en TikTok aquí. Pero Tú sei buena persona, muchas gracias. No todos te do passaggio. Mucha gente no te ayuda. Como en todos lados. Come todos lados. Thot si në çdo vend botës thot ka që të marrin, ka që s'të marrin. Vi si domi, unë marr. Unë kur isha në Saran Tiana, mora dy gjerman në Palas, më fal në Ksamili Boni që çova top top deri në në 900 Tepeler. veta, asnjëri s'bë like. Lungo je super prototip, nuk e di unë. Mua E, o Ma. çuna sot. Sas me Ja, unë fundi da, të ika. njëri, jeta është e bukur. Ja, Ma mos e bere mos follow ta mua Tiana. Pore, Se unë ta bera follow. Po, po edhe unë ta kam bërë. Faleminderit shumë atëherë të gjithëve dhe unë do të them i gjana. Unë s'jam për të shitur kur TikTok Po e thuaj. bëj filma apo skena. Unë bëj live e real drejt për Të drejt lumt. pa plane. Pa plane, nuk ka plane Bravo. te mua. Te live im. Unë i hipa makinës tani pa plan. Nuk bëra plan, jo të kjo, jo ajo. E marr jetën si të vi. Mere jetën si të vi se s'vjen kur si çdo ti. Thot një fjalë e urtë. Bravo Lungo, bravo. Sa sa ke hecë ti nëpër botë, do të më shkruajt edhe i libër. Ecim çuna, as ofendime s'duam, duam vetëm njerëz pozitiv. Live do Ecim me like për 200.000 çuna, më la 180.000 valla. O Lungo, Ecim për 1 milion. o Lungo, po po këtu, këtu në Muchas gracias. O Lungo, në Meksik, ke taku ndonjë shqiptar? Jo vlla asnjë, vet- them se do takoj në Tijuana. Akoma s'ke Ah, taku. no, mi lasci aquí, vado a piedi, non te Vida disturbo, de lasciami jetës. aquí. Non vai là, stai aquí, stop. No, vado a camminare. No, non te voglio far problema, amico. No, vai aquí, amico, per favor. Në lej këtu thot s'dua të ta probleme, shkoj në këmbë. Ok, lasciami aquí. Grazie amico, è stato un piacere. ¿A qué playa vas? Ba- Carabel, come si chiama? Coromuel. To- Esta allá, una allá. Está atrás. Sì. Paso por ahí. Eh, tu passi allá, bueno. O sa robi i mirë që nga ky valla. E ulli kanali. Po çuna ju që nuk shikoni, hiqni TikTokun e fusni prapë se na çmendët, nuk është faj im. Është faj juaj, kam internet e çuna. Ke, ke. Po dursi jam te plazhi, erdha te plazhi. O Ana do tregoj plazhin tani, me palma. Okej. Më vodhën Po, radio çuna, se kisha dhe Tani që mikrofon, më është morën bërë qafë. serioz me stil ja marrim lojë. Eci me like Ta ana. tregoj Olsi. Nuk ka nevojë më për leka jo shok. Jap një lek. Bravo, Olsi, po snipe jap një çuna, lek. snipe, snipe, snipe se amor. Bra, shi sa, sa të përgatiti ka Lungo gjujt, sa të shok, edhe me re. Po të dare po një un kafe, per favor. I dhash një O, më 50 që daj. çuni ti alla. A shef qa po I dhash Lungo. një 50. I dhash një 50 që këtij Olsi. E, ika Faleminderit ku quaj. Ja, bon. I dhash një 50 që dha. O Ja daj, dhash. po pritet ku do shohim detin. Prita valla se do shkoj deti. Hajde çoj me i lojë. Daja në zonë i gjumit, tani të gjuhë Lungo, s'kishte s'kishte gjuhë Daja në një që flet kaq shumë. Muchas gracias amigo. Na I lodhi. dhash një akullore. Ja, arriti, arriti. Fai un saluto aquí. Fai un saluto aquí. Otra vez, dile Sho- saludos. Saluto todos. Dile saludos. Saluto aquí todos. Ai është Sa njeriu. e mos e vën sikletë Lungo se është hutuar. Grazie amigo. Ku ka pa ndonjëherë roba ai që flet kaq shumë sa ti. Non te posso fare a te Ti soltanto na che udhtove c'era ne që TikTok. na në Ky rregull. shkalloj. Ky shkalloj. I dhash një akullore, vlla. Ku e gjeta Arian. akullore të dy? Po fai un saluto. Adios. Ciao, grazie. Gracias. Ky është plazhi më i bukur te ky qyteti e çuna. Ka dhe më të bukur, po Ore, Lungo, po mirë. po. A e gjetët më hotelin ti aty ku ke shkuar? Unë di e kam bërë kem që këtu ka qenë Ors Nazari. E kam bërë kem dy herë. Po ku i hum? Gjo Lungës, o vlla. Lungo është si GPS. Po hyra te hotel, shiko çik vlla. Hyra te hoteli pa dashje vlla, kam hyrë në hotel vlla. Ja plazhi, po, po, ore ku? Po, po sbagliato spiaggia, non è aquí, dove sta la playa, signora? Posso mirare un po' aquí un attimo? Sí, sí, claro, pero, pero no hay... Nga trova plazhin është 100 metra më tutje, 50 metra. Është 50 metra më ande, Olti. Bone skemën ti që deshe me tregu nga lartë, përse dishe. O, Jo, po ja vulo. plazhi atje. Ja plazhi atje te drunjt atje, shikon atë urën atje. Atje do shkosh 2 ti. kilometra da, jo 50 metra. 50 metra, ja ku e ke plazhin, ja. Hyra te hoteli, hyra pa dashje në hotel nga trova. Prit. E kanë si kallmi të daje. Jo, jo, është bukur tulla, prit do vetë te palmat, prit. A ka njerëz tani? Plot o vlla, shpull Po, njerëz po, te bukur. palma me gjëra vlla. Eci për një milion e çuna, eci me like. E ecim për 100.000 më vlla, ne s'kena bëj 100.000, këtu do me bëj milion. Nga ja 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 plazhi atje, ja. Ja Këta atje të 100 janë vetëm për metra. tallavere, ose janë për like. Ecim për like e çuna, ecim. Se jemi te plazhi më i famshëm. S'po të shoh Besart Besi. Kanceloj interneti futu prap. Dinstaloje. 50 metra vija ajrore, fiks daje. Ja O, më vlla Alin, shife. faleminderit Alin. O Landi gjata, faleminderit. Ja çuna plazhi, shikoje, ja. Ja ku e ke, na. Ja plazhi, shikoje. Ure, qa do Është ti, 50 vlla, metra. qa u bo këtu kjo unë? vlla? Ja, ja ku e ke, daja, ja. Ja palma Ure, aty, shok, shikoje. ik një herë ju se kalum imi me vetë, ato na shajnë a njoni, se ku ke famë, këtu të shajnë direkt. Ik një herë, se jena mirë me 500, 400. Po fiks. Ik një herë, o, bo, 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 1300. Ik një herë, se po na shajnë a njoni, ure, shok. 800 veta unë, 1000 vlla, qa bëhet vlla? Po, ik një herë, shok. 300 unë. Eci me lajka na Dilni më bëni e jashtë, po më s'doni ka veri, Po, se po na çuna, shajnë a o, njoni, dhe që ka bo me, me, me famë Sa më haveri. shumë. Ku janë palmat o Lungo? Ato jam të prit me Ja, unë. ja, ja, te palmat. Eci çuna me lajka. Ku janë për daje? Sa na kanë gjuajt vlla? Qa robota është shok, boni çik like gjithë ju e shok. Iku. S'ka më val. Ik, iku ngjyra lungës. Qa, s'kam internet vlla? Jo, mirë, mirë. Ha? Doli Dionisi, thënë këto nga live. Bravo Dionis. Erdhëm nga Fire, thot ky tjetër. Bravo vllai. Ja, bëj çik erdha like, te mi që jeni. plazhi. Je që je. Kujtim. Bëj çik tap tap, je, jeni që jeni ju, vlla, Bëni futja një snipe, merrni like. këtë lojë. Futja një like, jeni që jeni, do ju tregojmë plazhin, djema, do ju tregojmë plazhin. E daje, palmat daje. Kena një orë presim palmat, po se di ku janë. Nga trova Nga atje për po. pashe ka hipra. Signora, come signor, come si va ja nella playa? Aj, pam. Nella Ja, playa ja, sotto erdhën, aquí. erdhën palmat, daje. A veni bukur që e ka? Eci çuna. Kur të vete palmat të ketë marru bateria. O Big Fabio, do hysh o Kam Big dy Fabio? telefona. Do hysh Po i tani. kam të vjetër të kalbur. Do vem dhe muzikë shqiptare. Snipe! A që kishe ti? Kush kush ta ngreti menjën mbrëmje? O Grizlo, u jem un Grizl famoz. Ciao mirë, si pandare sotto. Daja, ku që ka bukur me vërtet. Po po. A si ashtu. A, Tani sa arriti, o dy orë. Po, po, bo si që nga këtu, Allah. O lungo të kapësh. Do vend dhe muzikë shqipe. Grizdo. Grabiti audiencë. Do çuna eci me like, Allah. Vamos a la playa. Ti të vendosi këngën e gangës thot ky. Po çfarë këngë Ora. o vllai se ja kanë vjedh kastofonin, vetëm mikrofoni ka ngel. Pa favore. Ja plazhi e çuna do kridhe me pantallona. Do hidhe me pantallona. O, zoti i madh. O, zoti i madh e çuna. E, si që ka ujë kristal, ë? O, sa ftohtë e çuna. Labi. Ftohtë është. O, zotë shakulla. Provoj Pa me sa vat sekonda jam. ma sa sa sekonda arrime në të zhyt. Dale çikë vlla se kam dhe kavon me vete. Oh. O, zoti i O, madh, sa i visi u ftohtë e kë. çuna. Lidhje zhive daje. Daje të lidhen zhive. O vizën, që të zë. O, zoti i madh. Oh. Oh, oh, sa bukur Allah. Dili, e drejt, do të bushoj zemra, ti prest. O vizën, të Ah, sa e bukur është jeta çuna. O le jetës do vdesësh o ti po dil jashtë. Oh, Si si po. jo, Oh, po, u krodha me brekti. zhyte kokën që krova të me çërohet brek. koka, zhyte kokën. Bravo. Dil për jashtë do Ja dhe vdesësh, palma. e drejt, do të bushoj zemra. Jo, jo, spektakl. Bëj dhe notun, ja. Sta lek. Ha bëj. Po, E. zoti. E, këto pushime që u bë lunga amerikan i paguajnë 10000 dollarë, është. Për sot. Për zotin i ka nëndër. Kape miu, çuna, kape. E shohin amerikan Kape, lungën se thonë ka he, hyri thonë o vlla, çana ka qenë. Ka hyri njeri në ashtë, bravo, push verdh, faleminderit push verdh. O, qa kam qesh. Ue, na lolli. O çuna. A ti po shtem daja? Da, ik për të zotin. Po ana. U pafshi, Arti. kalosh bukur vlla. A verk, mirë pafshim, Respekt, daja. Ana. Ciao, ciao. Lungo. Unë e lungo kena kena notin e ka dajkës tani. Ana, Vazhdo. pafshi, faleminderit. Ja kalofsh mirë daja. O, çika natën daja. Qa, mos e prish lojën e lungo të shohim çin kena jesë, ne qa, pa, pa, pa. Hape lojën e Jo, lungo të jo, se shohim. jemi mirë vlla. Kontrollojmë në një Hajde, target. çoje vlla. Prit se ka. Mos të fusim kështu. Na gjoni në aviona çuna, se jemi me pra është rrugë nesër. Çin të fusim në një, të fusim në një target. Jo këto Po që ke sa. duash Allah, qa dush ti Allah. Ti e di Allah, unë s'njoh njeri. No conosco nessuno. Çi në një. Hajde ne çuna eci me like, eci për eci për 1 milion, o çuna eci me like. Eci mo njerëz të mirë na ndihmoni. Bëna i gjokë kështu. Ik pas se s'duk se bëj vetë.